Pas negociatave Paloka Bardhi e Ngelejta Libea, i PD-s zyrtare mblodhi grupin parlamentar. Në mbyllje të takimit së bashku me negociatorin Bardhi, ai kërkoi bashkëpunim të sinqertë me rifemelimin duke u shprehur dakord për një kandidat të përbashkët që do të jetë fitues. Deklaratat e rifemelimit të Partisë së Lirisë se Çekia kërkon rikthimin e regjimit të vizave me Shqipërinë, kryeministri Rama i quan tash e them. Sipas tij ashtu siç nuk do të rivendosen vizat, nuk ishen as non gratat e Berishës. Prokuroria e SPAK Manjola Kajana ka vendosur të mos filloj procedim penal për Ilir Metën dhe Berishën për vjedhjen e floririt të krabës, kallëzuesi i Dajet Beqiri ankimon vendimin duke e konsideruar në kundërshtim me faktet dhe provat. Kryeministri Edi Rama paralajmëroi se do t'i bëhet vetin pagave të pedagogëve në publik dhe privat nëse ka mos përputhje mes të ardhurave që kanë dhe atyre që deklarojnë. Një nxënëse 16 vjeçare u dhunua për vdekje në Iran pasi refuzoi të këndonte himnin për liderin suprem Ayatollah Khamenei. Autoritetet morën edhe 10 nxënëse të tjera dhe i dërguan në një vend të panjohur, ndërsa 7 u plagosën. Humor, element stand-up show, grimca nga Pallati 176 dhe mesazhe të forta vijon të shfaqet në opera komedia franceze Grat e Kazanovës. Regjizorja Andja Xhunga dhe aktorët Rozana Radi dhe Indri Çobani rëfejnë lojën teatrale.